përdhunuan 15 vjeçaren dhe i bën shantazh me pamje filmike, monstra Abaz Doku dhe tre të tjerët japin llogari në gjykat. Përdhunuesi Abaz Doku dhe tre të rinjtë të implikuar në abuzimin seksual të një 15 vjeçare në Kamës kanë dalë para gjykatës. Ata akuzohen për veprat penale, marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me të mitur, marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me dhunë me të mitur të moshës 14 deri në 18 vjeç. Shtytja e të miturve në krim dhe vepra të turpshme të gjitha kryer në bashkëpunim. Kujtojmë se rasti është denoncuar fillimisht nga vajza e mitur e cila është shantazhuar me video intime nga i moshuari i cili ka qenë roje në shkollën e saj.